Pejgamberi alejhi salatu selam thotë, Allahu e mëshiroftë një besimtar, i cili është tolerant kur shet, tolerant kur blen, tolerant kur jep borxh edhe tolerant kur e lon borxhin ose e kthen borxhin. Domethënë çka tolerant? Domethënë nëse shitësit i vjen blerësi thotë a e kthejmë kontratën, e anulojmë kontratën, po ta kthejmë mallin, m'i kthen paret, nëse ka mundësi me bë, pse mos e bë këtë, për arsye se e kap kjo lutje e pejgamberit alejhi salatu selam që po lutet për mëshirë, gjithashtu edhe kjo është një formë e tolerancës, edhe është formë e e bamirësisë, gjithashtu edhe ja, ja lehtëson punët njerit. Ja lehtëson punët njerit për arsye se ai ka ble diçka që ka mendu se i duhet, i, i duhet mirë, po më më masanej e kupton që nuk ka nevojë për to. Edhe tash s'un e shet, s'e blen kërkush, s'i njihet tregjet e kështu me radhë, shumë më të lehtë e ka që me rikthy kontratën. E pejgamberi alejhi salatu vesselam po e përmend këtu besimtarin kur shet, kur blen. Domethënë jo i ngurt. Domethënë as që hin bisedime për në çmim, as nuk lëviz për çmim, as nuk lëshon pe në çmim. Për shembull ka raste kur disa njerëz nuk mujnë me arrit te pazari për një shumë shumë të vogël. Për shembull për 5 euro, për 10 euro, ndërsa pazari është i madh. Pse? Për arsye se i mungon qikjo fryma tolerante, edhe kur shet, edhe kur jep borxh, edhe kur e merr borxhin. I ka përmend këtu katër raste pejgamberi alejhi salatu selam, sepse po i pat besimtari, që po e pat besimtari qët vetinë e tolerancës, edhe mëshirës, edhe butësisë, kur shet, kur blen, kur jep borxh edhe kur e merr borxhin, atëherë shumë ma lehtë ka me pas edhe për vete, shumë ma të lehtë ka me jau bo edhe njerëzve, atyre që ka lidhje me ta dhe marrëdhënie me ta, të shitblerjes edhe të borxheve kështu me radhë, edhe normal që pastaj fiton edhe shpërblime për në botën tjetër.